Gati çifti? Po. Ejani me mua në ku janë? Në arenë. Në arenë. Atëherë, ju mora ju të dyve sepse uh, jeni dy nga konsumuesit më të rregullt të Ovitalit. Që Brikena i pinte dhe pa i gatuar fare, o, o Brikena, o bish. Unë jam kjo omleta për vetë. Ledian bojnë shumë mirë se Po e di që të bëjnë mirë, po si ja del, domethënë, edhe, edhe dy njëra mbas tjetrës, pa le. Atëherë kur ki naj problem që je smut ose naj sen me i pi n'mëngjes në tesull është shumë e mirë. Unë smur jam tërë kohës, po s'mundem dot me i pi, po s'e di, kur të pash dhe ty pastaj thash ta provoja një herë, jo, jo, është e pamundur. Të ziera po, të ziera i ha. Tashti, vezët që shikoni aty janë të paziera. Okej. Janë ashtu siç duhet të jenë, sapo bëra nga pulat e freskëta, domethënë nga nga pulat, pulat janë si janë? Sa nga Nga pulat të shëndetshme, Nga pulat të shëndetshme. Sepse nuk nuk mund të ketë nga pulat. E ke nga gripi, e ke pula nga të gripi. freskëta, nuk ka për Po ku ka pulë të freskët, ajo është zoçk pastaj, nuk është Është pulë e zoçk, freskët. a ke të drejtë. Po, pse, po, e ke të drejtë. Një një zoçk nuk mund të, po, një pulë dhe një, po, e Pula kuptova. është pula. Shiko, se këto pulat që bëjnë si zoçka dhe zoçkat që bëjnë si pula Kanë ndryshuar tani. Ashtu, kanë ndryshuar kohët tash, po. Tani, çifti. Po. Loja është çdo vo ka 10%. Okej. Juve duhet ta vini vezën në ballin, pra duhet të ta mbani me ballin e njëri tjetrit. Kupton? Pra të jeni përballë dhe ta mbani me ball. Okej? Ha Mateo, ha mos mos u mos u Ledian, kjo nuk kënaq. vlen Ledian. Jo, jo, dëgjo ti kur bëra atë gjën me ujin te koka këtë e qane e qan A ti. din qa, a din qa Ha. puna Ledian, se na kina pas gjithmonë buxhet edhe këtë javë besoj që edhe banorët kanë qef, a din me Lëre me- tani, Hajde me lëre një Brikena llaf, tani, me një lëre. llaf. E Brikena mos u dorëzo kaq shpejt. Atëherë, i bi i bie ta mbani te balli dhe të ecni deri te finishi. Brenda 90 sekondash duhet të çoni 90 sekonda. 90 sekondash, pra një minutë e gjysmë duhet të çoni 10 vezë që të keni 100% buxhet. Dhe natyrisht me kujdes që të mos thyet veza, sepse po u thye veza pastaj, ë, dhe mund t'i heqësh dhe takat, më thot vllai i madh Atje Brikena pastaj nëse të e ndihmon. marrim nga balli. E merrni nga vendosim balli poshtë. me dorë dhe e vendosni në në atë përmbajtjen aty. Ha, provojeni një herë? A më se ja dilni, ja dilni. Bravo, ngrije Jo, po, po, ngri me kokën e kokën. lartë moj, Ose mirë, njëna se shinishe, më po. dogji malli, binte gusha jote mo. Hajde edhe një herë. Gati, çifti, atëherë, na dalim këtu vendosuni. para. Aty, po. Dalim tu para. Ku para? Para, para, po. Po. Gati, me një muzikë me vezë. Ka një këngë me vezë? Bravo, bravo. Il crocodilo come fa, ku të më që Aha, po, po, bukur, bravo, çifti, aha. Kujdes, Mateo. Po, se po rrëshket. Opa, iku një vezë, 10%. Me, me. Një më të madhe. 75 sekonda, më shpejt. Opa. Duken pak si ku po kërcejnë tango, ë? Duhet të vini atë këngën Roxanne. Shpit, shpit, shpit. Çapo. You don't have to. Shimër, shimër, çfarë mër janë këta, më kjo, kjo, nuk e di kjo Brikena është, është, nuk ka sfidë, nuk ka sfidë që e mposht. Sa u bën vllai ma se e humbëm? 40%. Edhe sa sekonda kanë ngelur? 20 sekonda, grupi i shpejt. Okej, një. Hajde edhe një, hajde më edhe një sekond. Hajde dhe një Mateo. Po thyej atë vezë mor Mateo mor. Tash jeni sfidën Po thyej mor, thyej mor. Jo, nuk e thyen Brikena, jo, mos e mos mos e ashtu. Dhe rrëmbej. O Ledian, do rrëmbej në mënyrë tjetër, jo me vezët. A ti do më vdesësh mua mor. S'ka gjë, të paktën tash u mësu me afrimitetin, s'do i bëj shumë përshtypje. Sa vezë, numërojini pak sa bët? 4 apo 5? 4, ë? 5. 5. Po. E po mirë, 50%, jo keq, ë? 50% buxhet për të gjithë shtëpinë grupi, ë? Jo vetëm për njëri tjetrin. Urime, urime. Mbyllim lidhjen me shtëpinë. Si? Çokollata. Më fal se duhet të rri kështu kur urdhoni. Po ta kishin bërë me çokollata ato? Më falni juve ë, se me çokollata. Po, e do thoni. Po ta kishit bërë ashtu? Si, ta Pra, ata që duhet ta mbanin vezën. Mbanin dy vezë. Po. Në ballë. Dhe i kishin fitu buxhetin 100%. Dy vezë në ballë. Po. Ah. Si, po si si shkoi mendja këtij vllai të madh, ë? Me dy vezë në ballë. Po mirë, herës tjetër o Vitali ka vezë boll, pulat e freskëta i ka? Pse jo? Mirë. Presim në studio me një duartrokitje shumë të fortë Alesio!